Policia e Kosovës ka ndërmarr një superoperacion për luftimin e kontrabandës dhe shkatërimin e grupeve kriminale në Prishtinë, Pej, Mitrovicën e Jugut dhe të Veriut. Qytetarët në Veri të Kosovës kundërshtuan aksionin duke protestuar, ndërsa persona ende të paidentifikuar i vunë zjarrin një makine të policisë. Autoritetet përdorën gaz lotësjellës për të shpërndarë turmat. Edhe në Zveçan, serbët lokal u organizuan në protesta për të kundërshtuar operacionin policor. Deri më tani janë sekuestruar një sër mallrash të cilat dyshohen se janë kontraband, ndërsa vijojnë kontrollet dhe bastisjet në shtëpi banimi, biznese dhe magazina mallrash. Komunat veriore me shumicë serbe në Kosovë kundërshtojnë në vazhdimësi autoritetet, duke patur si qëllim autonominë e tyre dhe qeverisjen nga Beogradi. Kjo është hera e dytë brenda një kohe të shkurtër që situata përshkallëzohet në tensione pas vendimit për reciprocitetin e targave më 20 shtator.